Në kuadër të aktiviteteve javët e Evropës, zgjaturit në vendin tonë me sloganin Evropa është këtu, ambasadori I Bashkimit Evropian në Shqipëri, Luigi Soreka, ka zhvilluar në Durrës edhe një takim me qytetarë të angazhuar me fokus zgjedhjet e 25 prillit. Duke komentuar procesin zgjedhor nga Durrësi, ai cilësoi ato të rregullta pa probleme, duke u referuar edhe raportit të OSBE-dirit, duke shtuar se në qendrat e votimit ka pasur përmirësime krahasuar me zgjedhjet e mëparshme. Our objective was to follow Dhe si që dini në fakt edhe nga raporti që kanë zjerë ose bëhe o diri, por edhe konferencë për shtypë që ata bënë, pra gjithet e tyra para prake, ata thanë që zgjedhjet në Shqipëri si vjet ishin me një fjalë, ose më sakt me një epitet që në anglisht quhet orderly, ose në Shqipë në mënyrë të rregullt ose më sakt pa probleme. Në fakt nga ajo që ata thanë po ashtu që menaxhimi nga administrata zgjedhore ka qenë pozitiv. Ajo që kemi parë ne nga projektet të cilat ne kemi lançuar dhe ajo që na thon pra ata që kanë monitoruar sipas tyre projekteve, është në fakt që në qendrat e ndryshme të votimit ka pasur përmirësime në krahasim me vitet e mëparshme. Sipas ambasadorit Soreka, të ashtu quajturat krime zgjedhore duhet të hetohen nga administrata dhe organet përkatëse, ndërkohë që ai ka siguruar se edhe ky protest do ndiqet prej tyre hap pas hapi. It's very important that now, in this moment after the election, Dhe është shumë e rëndësishme, pikrisht që tani të ndiqen nga administrata zgjedhore, por po ashtu dhe nga autoritetet gjyqësore, të gjitha parregullësitë, të cilat pra pretendohen që janë kryer, të gjitha ato gjëra, ato dosje që janë çuar, të ndiqen, të hetohen, të shikohen. Në fakt ne e dim që kjo punë tashmë po ndodh, po e ndjekim këtë proces nga afër, dhe unë e kam thënë edhe në të shkuarën dhe dëshiroj ta përsëris sërish, që për ne është shumë e rëndësishme që puna e autoriteteve gjyqësore, por edhe administratës zgjedhore, jo vetëm të vijoj, por edhe të përfundoj ashtu si që parashikon edhe kodi zgjedhor. Në fakt, pra pikrisht kjo është një punë e cila duhet të përfundohet, të ndiqet me imtësi dhe të përfundohet nga administrata zgjedhore, pra të shikohen pikrisht të gjitha këto parregullsi. Ju po ashtu besoj e dini që si pas ndryshimeve në kodin zgjedhor, edhe SPAKU ka tashmë një mandat më të zgjeruar për të parë pikrisht ato që janë quajtur vepra penale zgjedhore ose krime zgjedhore. Dhe është shumë e rëndësishme që kjo punë të vijoj ashtu si që duhet dhe natyrisht të përfundoj.